9:12 minuta është në orën në këtë moment, teksa jemi rikthyer sërish në këtë pjesë të tretë të programit tuaj Mirëmëngjes këtu në ekranin e RTS Korçës dhe në valtere të Korçës. Se kemi lançuar që në fillim të programit duke prezantuar tematikat kryesore. Data e sotme 8 prilli është edhe dita ndërkombëtare e Romëve. Pikërisht këtu dëshirojmë të përqendrohemi në këtë pjesë të tretë të programit me bisedën në studio për të folur rreth projekteve interesante për të rinj, për të folur rreth problematikave dhe zhvillimeve të këtij minoriteti edhe në vendin tonë. Do të jemi në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype me Jenson Çelën, sekretari përgjithshëm i organizatës Roma Versitas Albania. Përshëndetje Jenson, mirë se vjen, thuaj mirëmëngjes. Mirëmëngjesi dhe ju faleminderit për ftesën. Gëzuar ditën e sotme për gjithë komunitetin Rom, ne dim shumë mirë që është një nga komunitetet që përballet her pas here me problematika të shumta pavarësisht të gjitha qasjeve të qeverive apo të organizatave për të patur zbatimin e të drejtave të këtij komuniteti, por her pas here përballen me diskriminimin, me varfërinë, me përjashtimin social që janë nga problematikat më të mëdha të këtij komuniteti. Si është situata sot për këtë komunitet në gjithë vendin tonë? Situata e minoritetit të Rom në të gjithë vendin, edhe për shkak të krizës nga pandemia COVID-19, ka rezultuar vërtet rënduese, duke e çuar edhe më tej thellimin e ciklit të varfërisë, përjashtimit edhe diskriminimit për këtë minoritet në Shqipëri, dhe aspekte të cilat janë, po themi, rënduar edhe më tepër situata ekonomike financiare në familjet e Roma, po ashtu edhe aksesin në shërbimet shëndetësore, si dhe qasja në arsim dhe punësim. Këto janë problematikat më të mëdha, po ndoshta pandemia i vuri më në dukje, duke qënë se krijoi probleme ekonomike të gjithë popullsisë, por preku më tepër këtë shtres që është edhe më e varfër, ndoshta dhe që ka këto probleme social-ekonomike më të theksuara se pjesa tjetër e shoqërisë. Çfarë është bërë më tepër ndoshta për këtë komunitet? E dim shumë mirë që kanë qenë shumë organizata, por edhe biznese që kanë ardhur në ndihmë gjatë gjithë periudhës së pandemisë, duke nisur nga pjesa e karantinës, por edhe më tutje me shpërndarjen e pakove ushqimore dhe mbështetjen e këtyre familjeve, por çfarë duhet bërë më tepër ndoshta? Më tepër duhet fokusohet më shumë puna nga institucionet shtetërore tek integrimi ose përfshirja në punësim. Është e vërtetë që gjatë situatës së pandemisë, veçanërisht në fazën e parë të izolimit total të vendit, janë bërë disa fushata, po ashtu edhe disa përpjekje nga ana institucioneve shtetërore në nivel kryesisht lokal, për të ardhur në ndihmë shtresave të varfra të popullatës rome me paketa ushqimore, po ashtu dhe me lehtësira të tjera, dhe kjo është realizuar dhe fal mbështetjes dhe ndërhyrjes nga organizata të ndryshme të shoqërisë civile, qoftë lokale, kombëtare dhe ndërkombëtare, duke ofruar paketa ushqimore, po ashtu dhe programe për të bërë të mundur qasjen në arsim, qasjen në ndjekjen e mësimit online, pa çka se dhe në këtë aspekt, pra ndjekje mësimit online, ka pasur dhe ka ende vështirësi dhe mangësi, por përpjekjet dhe mbështetja nga shoqëria civile nuk ka munguar, po ashtu dhe nga aktivistët, të cilët kanë bërë shpërndar informacioni, të cilët kanë lehtësuar edhe qasjen dhe aksesin në shërbimet shëndetësore, por që duhet bërë akoma më shumë, pa çka hapave progresiv, duhet punuar më shumë në aspektin e përfshirjes në punësim, duhet theksuar fakti që një pjesë e konsiderueshme e popullatës së Rome punon në punë informale, pra të parregulluara dhe të panjohura ligjërisht nga shteti shqiptar, punë të tilla si punë e riciklimit. Shumë familje rome, por edhe nga minoritetet e tjera, si minoriteti egjiptian, i duhet që të sigurojnë jetesën, ose thënë mësak mbijetesën, në përmjet punës informale të riciklimit. Për këtë janë bërë propozime të ndryshme për të njohur, po themi ligjërisht, apo për të reguluar ligjërisht dhe administrativisht punën informale të riciklimit, në mënyrë që të kthehet një punë e cila rregullohet, ka edhe masa mbrojtëse, po ashtu edhe njihet nga shteti dhe përjetoj mund të gëzohet mbrojtje ligjore. Dhe në këtë mënyrë mund të jepet edhe një zgjidhje edhe mbrojtje kësaj shtrese për të punuar si riciklues, po ashtu nuk duhet
mungojnë edhe programet e nxitjes punësimi, të cilët janë në fazë pilotimi, siç është programi i formimit në punë apo i punësimit të subvencionuar, ku i krijon mundësi punëkërkuesve nga minoriteti rom që nëpërmjet këtyre programeve të mund të punësohen në kompani private, të mund përshtaten me vendin e punës dhe të mund të jenë të siguruara duke paguar edhe detyrimet përkatëse që burojnë nga puna, nga kontrata individuale e punës. Pra, duhet vëndtheksi më shumë tek nxitja e punësimit dhe programet favorizuese në punësim. Ndërkohë që gjithmonë e ardhmja nga një shoqëri, pse jo edhe komunitete më të vogla, janë gjithmonë fëmijët dhe të rinjt. Janë ata që ecojnë përpara me idetë e tyre përparimtare, me vizionin dhe talentin që mund të kenë, duke u përqendruar pikërisht tek fëmijët dhe të rinjt. Çfarë është duke ndodhur dhe cilat janë zhvillimet më të fundit që vijnë me synimin dhe projektet tuaja interesante për ta integruar kështu gjuhën rome edhe në arsim, edhe në klasat e shkollës ku këta fëmijë bëjnë pjesë? Lidhur me arsimin, Organizata Roma Versitas Albania po aplikon tani më prej 3 vitesh programe të cilat fokusohen në rritjen profesionale dhe akademike të të rinjve dhe të të rejave nga minoriteti rom. Janë programe të cilat synojnë që t'i vinë në ndim në përmjet mentorimeve, tutorimeve, një serie trajnimesh dhe workshopeve apo punëtorive, studentve nga shkollat e mesme të përgjithshme, shkollat e mesme profesionale apo shkollat e mesme të orientuara në profile të caktuara, po ashtu edhe programe të cilat synojnë të vinë në ndihmë dhe të mbështesin progresin e mëtejshëm akademik të studentëve të cilët studiojnë në universitete, qoftë në nivel bachelor apo master, dhe së fundi po zbatojmë edhe projektin i cili është i mbështetur nga Roma Education Fund dhe nga Austrian Development Corporation, që synon përfshirjen dhe mbështetjen e studentëve në shkollat e mesme profesionale nëpërmjet ndihmës financiare që përkthehet në formën e bursave mujore, po ashtu edhe nëpërmjet një seri programesh si mentorime individuale apo në grup, tutorime në lëndë të cilët kanë vështirësi dhe që duan që t'i përmirësojnë apo edhe të mund t'i përvetësojnë sa më mirë të jetë mundshme. Gjithashtu dhe trajnime për rritjen e kapaciteteve profesionale, që është letra motivimit, shkrimi i një CV-e të mirë për tregun e punës, po ashtu dhe programe të tjera, aspekte të tjera si kërkimi në punë, apo intervista në punë, menaxhimi financave, apo aftësi për të zhvilluar vetëpunësimin. Pra për të aplikuar në programe start-up apo bizneset të vogla, të cilët edhe thirret nuk mungojnë her pasere. Por cilat janë ato sfidat që të rinë të këti komuniteti janë duke hasur pikërisht, kur bëhet fjalë për të studuar, pse jo, edhe për të bërë pjesë në këto programet e punësimit, që gjithmonë japin një, le të themi, një spunto shumë të mirë për të integruar në shoqëri, pse jo, edhe për të bërë karierë më vonë? Unë do ndalesha kryesisht tek sfidat që hasin fëmijët të rom në ciklin fillor, në cilin e ullet. Një ndër sfidat, të cilat janë evidentuar edhe nga organizata Roma Versitas Albania, por edhe nga organizatat të tjera, si që është Instituti Kulturës Romë në Shqipëri, apo organizata Vishkëpucët e Mija, është shasja në infrastrukturën teknologjike, pra mungesa e pajisjeve, si që mund t'jen smartphone apo tabletat, për të aksesuar mësimin online. Dhe për këtë arsye janë rreth 59% nga një studim i realizuar nga IRCA, Instituti Kulturës Romë në Shqipëri, studim i realizuar në 13 bashki dhe 33 vendbanime ose vendqëndrime rome, ku 59% të këtyre fëmijëve kanë mungesë në aksesin ndaj teknologjisë për të marrë pjesë aktivisht në të nxënit online, pra në mësimet online. Një vështirësi tjetër që lindë si pasoj e mos aksesit në punë është edhe diskriminimi apo përjashtimi, sepse ende vazhdojnë që të qarkullojnë stereotipe dhe parajgjykime rreth minoritetit të rom, jo vetëm për përjardhjen e tyre, por edhe stereotipe të tipit që nuk e duan punën apo ka një stil jetese
unconventional ose të ndryshëm nga pjesa tjetër e shoqërisë. Në fakt, këto stereotipe kanë rënë prekosh mendimin tim dhe si pjesëtar i vetë minoritetit të Rom, minoriteti Rome do punën, madje bën ndër punët më të vështira sot për sot si çështat e punës riciklimit, por këto stereotipe dhe parajgjykime mund të luftohen nëpërmjet promovimit të kulturës dhe identitetit të Rom, nëpërmjet ofrimit të hapësirave në televizion, siç është edhe ky moment apo kjo hapësirë që ne po ndajmë me njëri tjetrin. Në këtë mënyrë mund të lufton stereotipet dhe mund t'i hapet më shumë rrugë për barierave të cilët pengojnë minoritetin e Rom për të përfshirë në tregun e punës apo në për të pasur akses të barabartë në arsim. Me qënë se përmende pjesën e vlerave etnokulturore, ndalemi pak të kjo pjesë, e dim shumë mirë që komuniteti i Rom është shumë i lashtë dhe ka dhe i vlerat e ti. Dhe kjo do të shërbej nëse bëhet një promovimi mirë i këtyre vlerave dhe dokumentimi i tyre, edhe njohja nga pjesa tjetër e shoqërisë, ndoshta gjithë situata do të ndryshoj. Ndalemi pak të këto vlera që ka komuniteti i Rom në vendin tonë. Po pa tjetër, unë praktikisht po shfrytëzoj rastin për të rikujtuar dhe ndoshta edhe për t'i dhënë atributet e duhura një ish kolegu i cili është ndarë nga jeta vetëm pak javë më parë, zoti Arben Kusturi. Kam përshtypjen se është dhe kolegu juaj pasi Patjetër që ka po. punuar. Një bashkëpunim shumë gjatë ka patur me RTS Korçën, me gjitha emisionet kushtuar Komunitetit Rom, me edicionin informativ të lajmeve. Kemi patur një bashkëpunim shumë gjatë me zotin Kosturi dhe na vjen keq që ai është ndarë nga jeta. Ndoshta do të ishte ai sot këtu duke folur për gjithë përpjekjet edhe gjithë punën e tij të vazhdueshme ndër vite për të rritur kapacitetet e komunitetit Rom, për të njohur vlerat e këtij komuniteti dhe për të bërë më shumë. Përgjithsesi, ne jemi duke folur për komunitetin dhe më vjen mirë që jemi duke ndarë këtë bisedë në mëngjesin e sotëm. Faleminderit. Ne do ta kujtojmë gjithmonë Benin si një gazetar, një aktivist, edhe një intelektual, pasi karakterizohet nga një intelekt i mprehtë, i një person i cili ka dhënë shumë për minoritetin e Rom, veçanërisht ka kontribuar në promovimin e kulturës, traditave dhe identitetit të Rom nëpërmjet ekranit të televizionit publik shqiptar. Beni ka prekur gati çdo cep të Shqipërisë duke transmetuar vlera, elemente të kulturës rome që pa kush i din dhe këtë e ka bërë nëpërmjet një emisioni të tij, na niti pas në Parajgjikoni, ku ka zbërthyer dhe është përpjekur që të tregoj anët më pozitive të minoritetit të Rom, jo anët që shohim dhe që janë si rezultati i vështirësive dhe i barrierave dhe që bëjnë shumicën e shoqërisë të mendojnë se kjo është stili i jetesës së minoritetit të Rom. Në fakt Beni, duke qenë dhe vetë pjesëtar minoritetit të Rom, ka arritur që të zbërthejë elemente të kulturës materiale dhe jo materiale të minoritetit të Rom dhe këtë e ka bërë deri dhe në vetmohim. Përveç kësaj, Beni bashkë me profesor Marcel Kurtiati, i cili dhe ai ka ndruar jetë për shkak të COVID-19, kanë bërë përpjekje të vazhdueshme për të futur kurrikulën e gjuhës së Rome dhe kanë arritur ta bëjnë këtë në katedrën e gjuhës në Universitetin Fanoli në Korçë. Përveç kësaj kanë bërë dhe përpjekje që gjuhën Rome ta institucionalizojnë, pra përveç se ta promovojmë dhe ta njohin dhe ta bëjmë pjesë të kurrikulës dhe të strukturës së arsimit universitar, jo vetëm në Universitetin e Korçës, por edhe në universitetet të tjera në Shqipëri, duke u përpjekur që këtë gjuhë, po themi të lashtë që i ka rezistuar rreth 1000 vjet e kusur historie, të mund të mësohet, të mund të përdoret edhe në literaturë. Pra këto kanë qenë pak të dy nga kontributet më të mëdha që ka dhënë Beni bashkë me profesor Marcel Kutjadën. Ndërkohë, cilat janë disa nga synimet apo planet për të ardhmen që dëshironi të realizoni gjatë këtij viti, por edhe në vijim, duke qenë një organizatë që keni pikërisht prioritet këtë minoritet edhe në Shqipëri, për ta zhvilluar, për ta promovuar, pse edhe për të pasur ato arritjet për cilat kemi diskutuar gjatë në bisedën e sotme. Po, faleminderit për pyetjen. Në fakt, Roma Veritas Albania bazohet në tre veçori kryesore apo në tre shtylla veprimtarish. E para është edukimi, e dyta punësimi dhe e treta advokimi.
dhe kjo organizat do vazhdoj që t'jabi maksimumin në përmjet edhe stafit të saj që t'jabi më të leht themi transitimin e të rinjve dhe të rejave nga minoriteti rom nga edukimi, pra nga arsimi drejt punësimit në përmjet programeve të cilat po i zbaton aktualisht dhe në përmjet programeve të reja të cilat do t'i zbatoj pra përveç kësaj do, edhe do advokoj vazhdimisht për të përmirësuar ndoshta kuadrin ligjor për sa i përket arsimit cilësor, por edhe punësimit, përmes rekomandimeve nga policy brief apo dokumente të shkurtra politikash, në mënyrë që ta bëj më të aksesueshme dhe drejt nevojave të të rinjve dhe të rejave, çështjet si arsimi dhe punësimi. Përveç kësaj ne kemi edhe plane dhe projekte të tjera, siç është institucionalizimi i kulturës, historisë dhe identitetit të rom nëpërmjet krijimtarisë letrare dhe artistike. Unë personalisht jam drejt botimit të një libri i cili të një libri me novela grafike i cili i titullohet Dëbim me forcë nga stacioni i trenit, e cila prek ngjarjet jo vetëm në Shqipëri, por prek ngjarjen në mbar Europën, ngjarje të një historie dhe të kaluare të errët, siç është edhe siç janë ngjarjet e Holokaustit, po ashtu dhe ngjarje pa këndshme të cilat vënë në pikpyetje dhe vlerat e demokracisë siç janë zhvendosjet apo dobimet me dhunë, po ashtu aty zbërthehen edhe tipare njerëzore dhe nga tiparet njerëzore bëhen edhe vlerat dhe aspektet shpirtërore po ashtu të kulturës dhe të identitetit dhe libri do jetë së shpejti pra brenda këtij muaji do jetë i publikuar dhe do shpërndahet gjerësisht dhe kjo do shërbejë si një mjet se jo për të edukuar dhe për të ndërgjësuar të rinjë dhe të rejat nga mbarë shëqëria, lidhur me identitetin, kulturën, jo vetëm të minoritetit rom, por edhe në përmjet për cilës së vlerave universale, si që janë liritë të drejtat e njerëjut, dhe vlerat e një shëqëri demokratike. Sigurisht që historia nuk duhet harruar asnjëherë, por ka ende shumë punë për të bërë që minoriteti rom të njihet dhe të ndihet i barabartë dhe të mos jeti diskriminuar apo i përjashtuar nga shoqëria. Për ta mbyllur bisedën, do doja një urim për gjithë komunitetin rom në ditën e sotme. Atëherë, urimi im është që minoriteti rom pra secili nga individët dhe pjesëtarët e minoritetit të rom, në zemër kanë një koncept i cili quhet romanistan ose romani pe, që është ajo ndjenja të qenurit rom, pa çka se romët nuk është se kanë një territor shtetëror apo një qeveri shtetëror, por janë pjesë e shoqërive apo shteteve ku janë vendosur për sheku tashmë dhe mesazhi im është të bëjnë më të mirën e tyre, të vazhdojnë përpjekjet për të mobilizuar bashkërisht, për të bërë një zë, për të mbështetur aktivistët edhe organizata të shoqërisë civile në mënyrë që të jetë edhe më i lehtë advokimi dhe qasja ndaj të drejtave. Të falenderojmë shumë për bisedën e sotme. Gëzuar i themi të gjithë atyre personave që i përkasin komunitetit rom dhe të shpresojmë që gjërat do të bëhen edhe më të mira në vazhdim fal punës tuaj të gjitha organizatave për të arritur atë që është qëllimi kryesor, që është njohja dhe mbrojtja e të drejtave të gjithë secilit prej jush. Faleminderit. Kemi qenë pra në këtë lidhje të drejtë për drejtë me Jenson Çelën, sekretari përgjithshëm i organizatës Roma Versitas Albania, për të folur rreth kulturës, pra etnokulturore të këtij minoriteti, për ta njohur më tepër edhe në Shqipërinë tonë. Një minoritet që jeton çdo ditë mes nesh, por që ndoshta njohim shumë pak, që hera herës e parajgjykojmë edhe nuk ka arritur të integrohet aq sa duhet e paktën në vitet moderne në të cilat ne po jetojmë me shoqërinë, ku ata janë duke jetuar dhe ushtruar aktivitetin e tyre çdo ditë. Prandaj është shumë mirë që bisedat të tilla të jenë një apel shumë i mirë jo vetëm për këtë minoritet, por për gjithë qytetarët të çdo komuniteti, për të njohur njëri tjetrin, për të pranuar të qenit unik dhe ndryshe nga njëri tjetri, sepse bota prandaj është e bukur, sepse gjithë secili për nesh është ndryshe dhe ka çfarë të sjellë dhe ka çfarë vlera të përcjellë. I urojmë edhe njëherë të gjithë pjesëtarëve të komunitetit rom ta gëzojnë ditën e sotme dhe le të përpiqen që të gjithë së bashku të arrijnë ato qëllime që ata duan, të njihen nga shoqëria, më tepër të vlerësohen dhe të mos ndihen asnjëherë të diskriminuar apo të përjashtuar nga ato të drejta që ata i kanë tashmë. Do të shkëputemi për pak çaste muzikë dhe kthehemi me të tjera informacione në thuaj. Mirëmëngjes.